Ka pasur shembuj nëpër botë kur drejtësia ka shkatruar klasat politike. Kemi në Itali me Tangentopulin, manipulita, rrëzoi gjithë klasën e vjetër politike që nga kryeministri, kraksi e dertë të tjerët. Pra, nuk mund thuash që do të ishte e çuditshme nëse Spaku ose drejtësia do rrëzonte një klasë politike në Shqipëri. Edi Raman bën punë vetë. Gana tjetër, unë si jurist, gana tjetër. Çfarë ishin majtas djaftas? Gana tjetër. U shkatruan partinë, dolën partitë. Çështje të veçanta që janë në hetim, rezervoj veten të shpreh mendimin tim nëse Spaku e ka bërë punën apo jo. Pse? Ne do flasim kur të ketë një vendim të formës prerë, siç ndodhi për Sajmir Tahirin. Që u prit se do bëj nami dhe u dënua për tjere tjere dhe mund të thua çfarë duash. Gjithë ka krimeve të rënda në të kohë. Po nuk ka rëndësi, po them me drejtë. Tjetër ishte dhe të gjithë njerëz janë. Në këtë aspekt, mua më tepër se sa Gazbardhi ishte te Berisha apo si ishte, më shqetëson ajo që ndodh me parlamentin. Që ndodh me parlamentin. Unë mendoj që me këtë parlament që kemi, Shqipëria nuk është faktikisht një republik parlamentare. Nuk është një republik parlamentare. Pse them? Se ky parlament është jash funksioni dhe nuk është jash funksioni që nga dita kur Gazmend Bardhi dhe deputete opozitës u ngritën dhe nuk e lënë bëhet punime. Veprimi opozitës ka bërë një gjë që nga normaliteti i konceptuar, i perceptuar, i majorancës, që mos funksionaliteti është normal, e kanë hapur tashti dhe e kanë vërtetuar që parlamenti nuk është. Pse? Ja do të ta them. 5 vendime të gjykatës kushtetuese, detyrues për parlamentin, nuk zbatohen. Ajo që tha sot, kryetarja e gjykatës kushtetuese, është vetëm se i zbuloj petët lakrorit. E dyta, 20 vakanca të cilat i kërkohen parlamentit të zëvëndsohen në për institucione kushtetuese. Parlamenti ka një vit që nuk meret me to. Që nga 19-a ky parlamenti nuk ka qenë funksional. Me 118 deputet në kundërshtim me kushtetutën dhe ky parlament vazhdoj si kur s'kishte asgjë. Kur kushtetuta e shkruan të Ezeza Mbitbardh që për të zgjedhur prokurorën e përgjithshëm duhen 84 vota, e zgjodhën me 68 vota. Të përkohshëm. S'ka rëndësi prokurori përgjithshëm. Nuk ka, nuk shkruan një minutë. Një ngërcë që e krijoi opozita. Një minutë, nuk shkruan parlamenti. Jo. Po jo një minutë se ti thua se funksionon parlamenti. Jo, jo, nuk ka funksionuar opozita që bën kush opozit. Jo, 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 ke gabim. Po si po 2019, kush e praktikon parlamentin? E çfarë duhet shkonte në zgjedhjet përgjithshme se po shkonte në zgjedhje? Po sepse duhet shkonte. Alban. Kta vetë pranuan që bën gabim. Ata specialistët e huaj. Të doon ti thua që ata bëri presidenti që. Ma dëgjoj çik pra, ma dëgjoj. Sa si pëlqen një gjë, Mos bëj, po, edhe ajo është. Po këta e pranuan që ishte gabim ajo rrugë. E kanë pranuar këta. Ti thua që jo, po kjo s'do thotë se pranojnë këta, e pranojnë ata që ndejtën. Kjo s'do thotë se pranojnë këta, që ikën të gjithë me entuziazëm, e pranoj dhe unë. Në momentin që parlamenti kishte 118 deputet dhe po të flas si pedagogi drejtës kushtetuese, nuk po të flas fare nga ansia politike. Një minutë, të lutem. Jo i përgjegjshëm, po është normale nëpër botë rrëzohet një po si normale pra. Pritë një minutë. Sepse i hapte rrugën, do më lësh. Hapte rrugën një precedenti të rrezikshëm. Kush është precedenti? Kush është precedenti? Ne e ikim nga parlamenti, e rrëzojmë parlamentin, hajde fundi të shtetit si duhet. Jo, s'ka shtet, shkohet në zgjedhje. Një minutë. Nuk ka kushtetuta prokuror të përgjithshëm të përkohshëm. Mirë, më mirë. Prokuror përgjithshëm. Dhe më fal një minutë. Po më lër pra të flas tash, mos bëj debat kot me mua, themun dhe pastaj më kundërshtoni. Tani, ata specialistët e vegjël të Obdatit e tjerë tjerë që shpiknin këto teorirat që me 68 deputet zgjidhë prokurorin dhe vazhdoni për e di ku janë apo jo? Ku janë? Jashtë Shqipërisë, a e kanë harruar Shqipërinë fare? Po. Dhe Marun pun ka rëshkuar në vënd tjetër. Ma di gjoj, me gjithje. Parlamenti, me 118 deputet që ka vazhduar për 2 vjet, është turpi mëj madh në historinë e institucioneve të Shqipëris. Turpi mëj madh dhe mas 10 vjetë është do shkuar me emra. Po, tani qa duhet bëjt? Tani duhet bjeri pra parlamentit. Më thuj, ka mundësit më thuj që qikë. Pse
ky parlament nuk zbaton vendimet e gjykatës kushtetuese. Jo, se s'kemi. Ja ta them. Në janar të 2023-shit ky vendimi i përgjatshëm ka kaluar një vjeçari. Vendimi tjetër ishte një që duhet të zbatohet tashin vendim të 2024-s.